se ke ishi përpara se me unë të qiu, tha po shtetin më të madhën, këtu e tha na posë e shtri i durë për mismut e shëroj të gjitha lojtë e smunëve. Të bojnë që djemën që janë me miljarda, arshive në sërë, që shkëtërën familjit të botë marë, një andë të tekëm, si kërë ka një andë shënë të shënu, shënë të shënkoll, shënkoll, shpirit neri, e shënë të tjerë më rralë, për shtetë e pa matëm, përse njeri u nuk vdesë, si kërë se i bëjnë rëtvarin edhe kërë ishtim dhe njerëzit, e thomi nuk jashtë marë jeta, jashtë nërru jeta, a jeki jeta vujtjeve, e ka fru jeta e lunisë ma matën që e gatume me mërëtime tona, me vepra tona, me lutët tona, me ndime në bandur shumë zori shbekume, me tri rëtarët e ndi, për me pasur, dhekim e qëllore. Atër, që këtë qëtë exorcizm, ose pushtet hymnor, për me eliminu forcët e djallit, me një kësisht, edhe së mund e ndryshme. Atër, po fillojmë këtë uti, edhe atër një banë për luanit 13, se tash 65 e kam përdoru, ashtë fjara krisht e kisht, gjdo në shërim o gjatë që më të bata, vetëm zojë me kumë që banë zhjelme, feje e juj, se krisht e tha grusë që më dërë të gjakë, fides të të samë të feje jote, të ka pështimë. A vetëm krisht e feje juj, lutëni që pështimë të i që thamë që më të bëtë. Po fillojmë pra në latin, lutën e egzorcizmë, i nëmë në patërës, se të fide e spirit të sante. Princeps i glorizizmë, që lesës me i sante, mi gjerë të kangërë. Defender os imperios das principais autoridades, das moderadoras, estão para a arma contra os brutais, negando a vizinha dos brutais. Venha que o povo está sendo uma pessoa tão teável e impressionável. Te gostou de me tomar um santo que abandonou a igreja. Tive trás de um santo que abandonou um santo que abandonou um santo que abandonou. De brigar de um paz, se um contra o santo, não se pede pessoas que o trabalho de captivas tem a homens até que lhe encheram. Ofere vossas mentes com respeito a tíssima cita, a tíssima misericórdia do Domini, e da parente da cor, sapendo mantigo, e se diabo, satan, medigato, mitra, se nobissimo, non seduto, ambo, desgandas. In il nome del nostro Gesù Cristo, intercedente, ma la via, in via, in Maria. Beate s'apostolo, rispetto a Paolo, come lo san sacra nostra autorità di confisi, ad infestazione, se vuoi sfrauzza, la parente, quella che dura. Ex surga Deus, e sapendo, in miscito pubblico, in cui non passi, come se vuoi cerchi, pe, che non lo faccio. Έξε γρούσιμ δόμιν που μη πάρσα δάρ σβήσου δε δε δίπου δωρά της Δάβδα. Αλληλούια. Φιάτ μιζερικόρδια του εδόμου σου πρόνος κομμάτς πάρσοντα. Έξε γνάμ στασές όμως ημούν της πίσης όμως αθάνη και ποτέ σε όμως κόσμι φράμ στα βασάρι. Όμως τέγγι όμως κόνικα σε δεπόρικα. Είναι η όμως του δόμου νόμου σε Ιεσού Κρίστη αραδικάρι τα εφαγάρι τα δίρσα παρημάμε στον μάνο κόντες. Αχ πρασιούθυνα αχ σαν γρούδας να κούτρα βάλεις καπτήρους τα νεχόμες αλλά και τεσσέρε. Όφερ νόσας πέσεις με σπέταρτήσιμε τσίταν τίσιμας μιζήριο δόμινι. E ta parente da cuore, sapendo non dico che stiamo satta, ma di gatto che da se ne visto, non si dove andare a sgendersi. Cristo dice a prostesso, che ho parlato per il presidente razzicino, che ho smanato la mano spiega di Gerud, che ho parlato per il satà del dito spazio da sinistra di Pamato in loro, che ho nascosto il fritto in questo tratto, in altre spazio se dedico, che ho mi ubico, e perché mi dice a prostesso, mi ate, e in piedi di spiriscenza, che sono per un herbe di zame tu grande. Naturalmente, ora fanderoi klerin e shukinsh, arshipeshme në shkeri se në ti angjën masafrën, arshkeri se në ti gjesh përndon, shkeri se në ti gjesh metën, e gjithë e shqiptartë e që janë lutë i lutën, Zotë ju mush për hirë është në bekatit gjithëve, në dritën e pamatën dërshënë që në apetë në namën të kryshtë, ditën e mirën.